Chaser Austin, czy Solidarity. Unë e shfegjerasin që dhe jertë i prej gjithë qytetarët, pa dalim i bashkëpurin mundështimi të në preshë. Gjithan edhe pra pozitë ne kemë vendosim që protestën tonë, mundështimin tonë të shfaqem e mirë të preheshme të në shesh, 24 orë, e të vitë pak në prejërë. Çdo ditë. Thank you.